për të vjuar më teja atë që nisi kolegja e Vision Plus. Uh, a ka një datë se kur do të prezentohen drejtuesit politik të partiz demokratike në qarqe dhe pyetja e dytë? Pak më parë, Kryeministri Rama u ka bërë thirje në aftotarve, që të dalin nga greve a uris dhe të, të dialogojnë pasi greve a uris nuk është zgjidhja e problemit. Si e shihni uh, zgjidhja e problemit të naftotarve? Për të parën, si që thash dhe si thash edhe oltës, gjdo vendimi një është transparent, tjene të sigur do të, të vazhdoj të transparent. Nuk do mbajmë asni sekret për gjitha vendimet tonat brëndsh për organizative. Ajo që më pëlqen është interes juaj i përdiqëm për vendimet të partijës demokratike, sepse unë e marë si shenjë e besimit, e shpresës, e këtë interes të madh edhe për vendimet të të, të brendshme të Partisë Demokratike dhe ju garantoj si për çdo vendim brendshëm të mëparshëm ne do të zbatojmë kutin e transparencës. Nuk do t'ju themi kjo është puna jona, ai antarë si antar, antar përndryshe të kthej përgjigje, jo, do ket transparencë për çdo vendimari, do njoftoheni, nuk do e merrni vesh në mes natës, do njoftoheni për çdo vendimari që ka të bëjë me me përgatitjet e Partisë Demokratike për fushatën elektorale. Ndërsa kjo e është me vërtet diçka e të mërshme të mos pranosh negociatat me njerëzve të cilëve ju ka premtuar dhe jesh shkaktari që s'ke mbajtur premtimin për vitin 2016 për rrokat e prapambetura, kësaj nuk di çfarë emri ti vesh. Nuk negociohet me terroristët, po mos negociosh me naftëtarët, të cilëve vetë ju ka premtuar dhe ke shkelu premtimin 16 rroga ju detyrohet Edi Rama. Ka dhënë premtimin. E keni me z dhe me figurë. E ka bërë me komunikim me Skype apo me Zoom, që ka qenë, nuk para 2 uh, vjetësh, 2018 vjetë, do vishum shpejt aty e do ta zgjidhe do ta zgjidhe gënjeshtra, pallavra, premtimet pambajtura. Dhe tani thot nuk negocioj. Nuk negocion me kë? Me njerëzve të cilëve ju ke vënë laku në fyt, me njerëzit të cilve ju ke dhënë premtimin ti, je ti përgjegjësi që nuk i kanë marrë ato para. E din gjith, të gjithë, të gjithë e din se si ka ecur ajo aferë. Ndaj, ti vërgishti nga kokës, një orë më parë, sepse për gjdo jetë, të gjdo grevisti aty, për është një dhe vetëm një është kërëministri vendit. Do tishtë e në gjdo rëthan me kutin tim të për gjësi shmëris, në këtë rëthan, ku është edhe drejt për drejt i përfshirë, në gjitha aferat e rafinerisë dhe të fushave naftën bajtëse, është dy fishë përgjeqës. Në kushtet kur ju ka premtuar dhe s'ka mbajtur premtimin, është tre fishë përgjeqës për shëndetin dhe jetën e gjitho naftari dhe gjitho familjari të tyre.